Ku ke hak do të aty? Ti më fol, Abo. Merhaba. A mujte qysh je si Qe, tata, raqësh? si Me djel vet. Mirë krejt hala. Shyqyr. Po ju theni. Krejt ka dorë. Qysh po kaloni këtë Po përba? mirë pra. Shyqyr. Faleminderit, respekt mas pari se unë e s'njofta ti na bone mirë. Pa që unë e Unë sa t'njofta. qipin prungën me pi Po, kafe. Gogja dhe një 5 ditë të shku se ishin të Po ja sa E që kena faleminderit, këtu, respekt. Të parin tu. Se unë kështu. ku marrë peshë timës, më falë në gjamin verbal. Fal- Unë jam folë këtu. Po, të rritë. Po dhe sot e po më një ka pas shku se lon. Su kur ta disha që janë të pri këtu, Kisha po e ndriti. pa një shumë kretin të qinë Po e që ndriti 50 vjetë. kisha. Po a? Edhe ky kamermoni, Libera. kamermoni po na fotografon qashtu. A një veç mirë. Allahu ju njerë dhe ju Libera, rujt të amin krejt. jare be. Faleminderit dhe Hajde, respekt. faleminderit shumë. Faleminderit.